Apo? Nuk bën sens ajo gjë. Ai, e di. Si, nuk më bën sens për një ndëshkim Ti thua që është për zarf? Po, absolutisht. Po është nominim, nuk mund dalim me, me kështu. Nëse do ishte për ashtu do kishte dalë që këto ditë, nuk do priste Prime. Jo, po pritet Prime. Ë? Patjetër që pritet për Dalje. Po, po sigurisht, sepse tiku edhe Iliri. I po të hajde të nxjerrim gjithë tani, ne, dhe kur të hapet Prime, të shohim njerëzit, oh, po këta që e kanë 7 veta më pak. Unë them që ka nominim. E di pse? Them që është ajo, është Kejsi, Eriku. Them që është nominim. Nominim për zarf zi. Kokë më kokë. Janë tre veta, them, unë deri tani mendoj që janë këto. Dhe jam dhe unë bashkë me ato. Duke qenë se jam një konkurrent. Megjithatë ai është surprizues, ë, nuk dihet se çfarë do ndodhi, po. Vllai i madh është surprizues. Po kjo gjë më shkon në mendje. Ti ndoshta mund të kesh ndonjë kështu, një sfidë. Nesër. Që të fitosh ndarjen e kështu. Po ishte mirë. Po çfarë sfidë do na japin, të dyja duam ndarjen. Të dyja duam ndarjen. Të dyja do luftojmë që. Jo, asaj si leverdis tani. Jo, asaj si leverdis ndarjen. Ajo, ajo do të rri me ty Kastile, sepse sepse nuk sulmoheni dot nga të gjithë tjerët, duke qenë se jeni Nuk të ndarë në logjikon dy ai shumë. kampe. Po patjetër, po, po pati që patjetër që e logjikon ashtu. Ajo tani prandaj e ka luksin që të dalë kundër të gjithëve dhe të bëjë arrogantin, sepse jeni një konkurrent. Nuk ka e bën dhe ajo, edhe ashtu është. Por ashtu mund të jetë, patjetër që njeriu del në naturalitet, por nuk e bën dot menjëherë.